sektori kundër krimit ekonomik në Tiranë ka arrestuar në flagrancë shtetasin jeton Elmas Bode, pasi në farmacinë e tij tregtonte medikamente mjekësore pa pullë fiskale të Ministrisë së Financave dhe medikamente me përdorim spitalor. 28 vjeçari banues në Tiranë është I dyshuar për kryerjen e veprës penale, tregtim dhe transport I mallrave kontraband. Pas kontrollit në mjetin e tij në cilësinë e provës materiale, u sekuestrua një sër medikamentesh në sasinë prej 608 kuti, që arrin vlerën 1.400.000 lekë. Një muaj pasi ishte shpallur në kërkim, një 15 vjeçare nga Durrësi ka deklaruar në polici se ishte larguar së bashku me shtetasin AL, 27 vjeç, banor nga I njëjti vend. Ky shtetas ka kryer marrëdhënie seksuale me dhunë të miturën në Tiranë. Ndërkohë që 27 vjeçari është shpallur person në kërkim, blu të qytetit bregdetar kanë arrestuar në flagrancë shtetasin AT, 33 vjeç, I cili dyshohet se ka pasur dijenim mbi ngjarjen dhe nuk ka deklaruar në polici. Blut e krye qytetit kanë vënë në pranga shtetasin Albi Djepaxhia, 21 vjeç, lindur dhe banues në Shkodër, sepse pas një konflikti të çastit ka tentuar të vrasë me thik shtetasin Rigjers M, 19 vjeç, I cili aktualisht ndodhet I shtruar në spitalin ushtarak në gjendje të rëndë për jetën. Materialet procedurale ju kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë në ngarkim të shtetasit Albi Djepaxhi për veprën penale vrasje me dashje.